Për 5 orë me radhë, Prokuroria e Posaçme merr në pyetje Lefter Kokën për çështjen e inceneratorëve. Ish-ministri i Mjedisit mohon çdo akuzë për korrupsion. Raundi i parë për zgjedhjen e presidentit do të mbahet në datën 4 maj. Socialistët janë të gatshëm të negociojnë edhe me opozitën në parlament. Berisha refuzon platformën e Enkeled Alibeajt duke thënë se ai me aktet e tij po i shërben Edi Ramës, sulmon edhe Lulzim Bashën për lidhje me Aqif Rakipin. Ambasadori Gjerman në Tiranë deklaron se me goditjet e fundit SPAK ka hyrë në një epokë të re, Shqipëria i meriton negociatët por bashkë me Maqedoninë e Veriut. Sulmohet me armë dhe granata dore policia në Veri të Kosovës, ministri Brendshëm e quaj një sulm terrorist me synim destabilizimin e vendit. Përshëndetje të gjithëve dhe jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Për afro 5 orë me radhë, Lefter Koka dëshmoi sot në prokurorinë e posaçme antikorrupsion për inceneratorin e Thierrit dhe atë të Elbasanit. Ish-ministri i Mjedisit i akuzuar për shpërdorim të detyrës dhe falsifikim të dokumentave, sqaroi pozicionin e tij në këtë çështje duke mohuar të ketë shkelur ligjin. Ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka është marrë në pyetje për inceneratorin e Thierrit për afërsisht 5 orë në prokurorinë e posaçme antikorrupsion. Për ballhetuesve, ish-ministri Lefter Koka ka mohuar të ketë shkelur ligjin. Mos publikimi ofertës tenderuese në fletoren evropiane është bërë për shkak se në rastin e fjalë nuk parashikohej në ligj. Lidhur me akuzën për korrupsion, nuk kam asnjë lidhje apo ndikim në kompanitë që kanë marrë para për kryerje punimesh në incinerator. Koka tha më tej se ai nuk kishte lidhje me çështjen e shpronësimit të trualit për inceneratorin e Thierrit. Nuk e kam shpërdoruar detyren, kam zbatuar të gjithë proceduren dhe kërkesat ligjore, përsa i përket shpronësimit është ngritur një komision i posaçëm. Ish-ministri i Mjedisit u arrestua 4 muaj më parë dhe akuzohet për korrupsion dhe shpërdorim detyre lidhur me ndërtimin e inceneratorit e Elbasanit dhe atij të Thierrit. Ai dyshohet se ka përfituar në të dyja rastet rreth 4.9 milion euro rushfet. Koka akuzohet gjithashtu edhe për falsifikim dokumentesh. Në impiantin e Thierrit, ai dhe deputeti socialist Alqi Blako dyshohet se kanë falsifikuar dokumentin për llojin e tokës ku do të ndërtojë vepra si dhe procedurat e tjera. Raundi i parë për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës do të zhvillohet në datën 4 maj, ndërsa kërkoi nisjen e menjëhershme të procedurave. Majoranca u shpreh gatshme të dialogojë edhe me opozitën. Kreu i grupit parlamentar tha se shumica do të japë Shqipërisë më në fund një president normal. Nuk vënojnë socialistët në 4 maj kërkojnë që deputetët të thirrën në raundin e parë të votimit për të zgjedhur presidentin e ri. Si u dheqës së procesit së zgjedhjes së prasuesit e Ilir Metës, Taulan Balla, kryetari grupit parlamentar të socialistëve, kërkon që në 29 prill të mbledhet konferenca kryetarëve, ku të përcaktohet edhe kalendari posaçëm që do t'i jap vendit presidentin e ri. Përmes një postimi në faqin e tij në Facebook, majoranca qeverisëse angazhohet për dialog me opozitën për vendosjen në krye të shtetit një president krejt të ndryshëm nga Ilir Meta. Ne duhet të ndahemi nga modelet bajate të së shkuarës në të gjitha format e saj dhe të punojmë së bashku për të ardhmen. Ne do të japim Shqipërisë një president normal dhe krejtësisht të ndryshëm nga presidentin e largim. Procesi për zgjedhjes së kandidaturave për të parin ose të parën grua të shtetit nga socialistët ka nisur. Të martën në mbledhjen e grupit parlamentar të 74 deputetët do t'i dorëzojnë Taulant Ballës tre propozime të tyre. Me semrave që do të kenë numrin më të madh të votave, majoranca qeverisëse do të përcaktojë edhe kandidaturat e saj, ku fjalën e fundit do ta ketë kryesocialisti Edi Rama. Procesi zgjedhjes së presidentit të Republikës, në të cilin kuvendi i Shqipërisë do të investohet gjatë javëve në vijim, do të reflektojë gatishmërinë tonë për dialog me grupet parlamentare opozitare në kuvend. Tryeza e dialogut duket e jetë e pamundur pasi dy grupimet brenda Partisë Demokratike refuzojnë negociatat, pra shkosa majoranca qeverisëse nuk është gatshme që presidenti të zgjidhet nga opozita. Megjithë kundërshtinë e mbështetësve të Lulzim Bashës dhe të Sali Berishës, Partia Socialiste i ka votat për ta zgjedhur e vetme presidentin. Në raundin e 4 i duhen 71 kartona jeshil dhe Edi Rama i ka. Prej 24 orësh, një grup deputetësh të Partisë Demokratike të udhëhequr nga Enkeled Alibeajt kanë nisur negociatat për një platformë bashkimi.
Platforma e parimeve për bashkimin e demokratëve parashikon që Enke Leida Libeaj të bëjë një hap pas duke anuluar përjashtimin e deputetëve dhe nga ana tjetër, Komisioni i Rithemelimit të bëjë një hap pas nga ana tij e të anulojë procesin e zgjedhjeve në bazë. Por në këtë platformë bie në sy se deputetët e lënë në fuqi vendimin e 9 shtatorit për përjashtimin e Berishës nga Partia Demokratike. Gjithashtu deputetët lënë në fuqi përjashtimin dhe pezullimin e 18 figurave të Partisë Demokratike, të cilët nuk janë deputet. Deputetët që mbështesin këtë platformë propozojnë të ngrihet një grup pune i cili të drejtojë të gjithë procesin e riorganizimit të PD-s duke nisur nga listat e antarësisë dhe deri tek zgjedhjet në bazën e Partisë Demokratike. Por platforma e propozuar nga Enke Leida Libeaj është hedhur poshtë sot nga Sali Berisha në një konferencë për shtypish kryeministri bëri të qartë se me aktet e tij ai po i shërben në vetëm Edi Ramës. Berisha akuzohet dhe Lulzim Bashën për lidhje të ngushta me ish deputetin Aqif Rakipi. Lideri historik i Partisë Demokratike ka hedhur poshtë platformën e propozuar nga Enke Leida Libeaj duke deklaruar se PD nuk mund të merret peng nga askush. Në konferencën e përjashtme për media, Sali Berisha sulmoi jashtë për Ali Bejan, duke theksuar se vendimi për të shkuar në gjykatën e apelit është një vendim i nxitur nga Edi Rama. A mund pretendohet të paraqesë një platformë, një bashkëpunëtor i ngushtë Edi Ramës në akte kundër Partisë Demokratike? Që nuk mund të ndodhë. Unë vlerësoj shumë qëllimin e deputetëve të Partisë Demokratike. Por ka një parim themelor, grupi parlamentar është grupi Partisë Demokratike dhe jo Partia Demokratike e grupit parlamentar. Berisha përsëriti se kuvendi 30 prillit nuk shtyhet, duke vënë në duke se do të anullohen vetëm ato procese zgjedhore ku faktohet se ka pasur parregullsi. Strukturat e partisë, si çdo zgjedhin deputetët në primare, zgjedhin organet e tyre drejtuese. Kështu që nuk ka asnjë komision që mund të diktojë atyre degëve të zhbëjnë zgjedhjet që kanë bërë. Njerëzit nuk janë kukulla as dhe liliput. Gjatë komunikimit me gazetarët, Berisha vlerësoi raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit të publikuar para pak ditësh, duke shpjeguar pse në këtë rast ai vlerëson ndash e pse nuk e pranon vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për shpalljen e tij non grata. Një fakt, një provë, një dokument. Por të bërë të besueshëm çdo gjë. Të njëjtin qëndrim Berisha ka pasur edhe për futje në listën e zezë të Aqif Rakipit, ish deputeti të PDI-s. Kam qenë jam dhe do mbetem gjithnjë për çdo lloj sanksioni që bazohet në fakte, dokumenta, prova. Nuk jam futur shumë në holsi. Se po të futesha, më dil të një seri drekash dhe darkash Lulzim Bashës me qifën. Nga ana tjetër, Berisha shigjetoi edhe procesin që po ndjek mazhoranca për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Edi Rama e shpalli zgjedhjen e presidentit në kodin e mafjes. Fut një zarf sekret të emra. Kështu që a mundet kur një forcë demokratike, politike, të pranoj praktika mafioze? Kriza energjetike dhe lufta në Ukrainë diktojnë gjetjen e burimeve të reja të furnizimit. Kryeministri Edi Rama tha pas vizitës në Azerbajxhan se po shikohet mundësia e një projekti të ri për gazifikimin e Shqipërisë. Një nga bashkëpunimet që do të vendoset mes Shqipërisë dhe Azerbajxhanit do të jetë për gazifikimin e vendit tonë. Do të jenë jo vetëm ekspert azer, por edhe turqë që do të angazhohen në studimin e mundësisë së ndërtimit të një rafinerie të re të gazit natyror në vendin tonë. Hapi i parë shumë i rëndësishëm është nisja e një pune konkrete për gazsjellësin Joniano-Adriatik, i cili faktikisht për mes TAP-it lidh pjesën e sipërme, që do thotë Shqiprinë me Malezi, Kroacinë, Bosnjën,
dhe faktikisht e këtë Shqipëri një njërë shumë të rëndësishme të shpërndarjes gazit. Kemi folur edhe për të eksploruar mundësin e ndërtimit të një rafinerie të re. Në mbyllje të vizitës dy ditore me ndalesë para Azerbajxhanit dhe të dytën Turqin, kryeministri Edi Rama tha se nga takimet që pati me presidentin, kryeministrin dhe kryeparlamentarin e Azerbajxhanit, është parë edhe mundësia e investimeve në turizëm. Për të pasur nga ana e Azerbajxhanit investime në turizëm, duke pas parasysh shëmbullin e shkëlqyer që Azerbajxhani ka dhënë në Malin e Zi me ndërtimin e një infrastrukture ultramoderne mikpritje. Përveç angazhimit për të bashkëpunuar veçmas në sektorin e energjisë, e cila vjen si kërkesë e domosdoshme për shkak të krizës energjetike, si rjedhoi edhe konfliktit mes Ukrainës dhe Rusisë, sipas kryeministit Edi Rama, investime të tilla do të kërkojnë kohë. Ambasadori i Gjermanë në Tiranë Peter Zingraf përshëndeti punën e prokurorisë antikorrupsion duke deklaruar se goditjet e muajve të fundit shënojnë një epokë të re për drejtësinë. Gjatë një interviste për Vision Plus, diplomati foli edhe për negociatat që po pengohen nga konflikti mes Shkupit dhe Sofjes. Peter Zingraf, ambasadori i Gjermanisë në Tiranë, shpreh se arrestimet e SPAK dhe shpalljet non grata kanë sjell fillimin e një epoke të re për drejtësinë, por që ende ka nevojë për më shumë kohë dhe hapësirë. Për hetimet që janë në vijim nuk do të doja të jepja komente. Institucionet e reja ose të krijuara rishtazi në kuadër të reformës në drejtësi kanë filluar të shpërfaqin efektet e tyre dhe unë besoj se do të ishte naive të mendohej. Dhe unë besoj se do të ishte naive të mendohej që me këtë fazë të re të institucioneve të drejtësisë brenda një apo dy vitesh me një të rënd të lapsit do të përmirësojë gjithçka në këtë drejtim. Këto institucione ka nevojë për kohë, për hapësirë në mënyrë që të tregojnë të gjithë efektin e tyre. Dhe unë mendoj gjithsesi në atë që është arritur në këtë muaj të fundit, kemi të bëjmë me fillimin e një epoke të re. Integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian e shikon si një proces që duhet të vijojë, por duke lënë të nën kuptohet se drejt BE-s duhet të shkojmë bashkë me Maqedoninë e Veriut. Ne jemi duke punuar që projekte të tilla bilaterale, si ato që u shfaqën mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, të mund të zgjidhen sa më shpejt dhe që projekti të ecë përpara. Për fat të keq është kështu sepse problemet të tilla bilaterale nuk do të duhet të ishin pjesë e këtij procesi, por po punojmë me partnerët për zgjidhjen e tij dhe shpresojmë që së shpejti këto bisedime të nisin. Edhe përpara nisjes formale të antarësimit, ne jemi këtu, ne si Gjermani, ne si BE. BE është këtu fuqishëm prezent si partneri bashkëpunimit, si donator i rëndësishëm. Një pjesë e punës që duhet të bëhet deri në çeljen zyrtare të negociatave është e bërë. Për nismën e legalizimit të kanabisit, diplomati nënvizon se duhen parë mirë ndikimet e këtij vendimi, sidomos në punën që bëhet kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ky proces, pra procesi vendimarrjeve në këtë drejtim që ka të bëjë me vendosjen e rregullave, liberalizimin, të mund të jetë sa më i thellë, që të jetë mundur dhe sa më i konsultuar, duke beshuar mjaft mirë edhe efektet anësore, nga të cilat ai do të shoqërojë, që lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit të mos dëmtohen nga rregullat të cilat janë vendosur pa u konsultuar në mënyrën e duhur dhe pa transparencën e duhur. Ambasadori i Gjermanisë në Tiranë, Peter Zingraf, shprehet i vendosur për bashkëpunime të tjera me partnerët shqiptar për vazhdimin e projekteve që synojnë stabilitet në kontekstin e përafrimit në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Gjykata e posaçme ka shtyrë sot seancën paraprake ndaj 7 akuzuarve për vrasjen e Vajdin Lamajt dhe të Klodian Saliut në shkurt të vitit 2005. Mes të pandehurve bëjnë pjesë antarët e bandës së Durrësit, Lulzim Berisha dhe Emiliano Shullazi. Seanca është shtyrë pasi nuk është njoftuar i akuzuari Plaurent Dervishaj. Avokatët e të pandehurve Lulzim Berisha dhe Plaurent Dervishaj këmbëngulën në faktin se procesi është i montuar dhe se deklaratat e të penduarit të drejtësisë Luftar Reçi janë të pavërteta dhe të pambështetura në prova reale. Sipas tyre, Reçi ka mashtruar për të përfituar ulje të dënimit dhe më pas azil politik. Seanca në të cilën vendoset nëse çështja kalon për gjykim, rikthehet për plotësim të hetimeve. Të akuzuar për vrasjen e Lamajt dhe të Saliut janë Emiliano Shullazi, Lulzim Berisha, Plaurent Dervishaj, Viktor Ymeri dhe Indrit Rusi. Një përmbarues privat është arrestuar nga policia e Tiranës nën akuzën e shpërdorimit të detyrës. Dyshohet se ai bllokoi disa llogari bankare në kundërshtim me ligjin.
Policia Tiranës ka arrestuar vëllain e ish deputetit Adriatik Alimadhi, i cili akuzohet për shpërdorim detyre në lidhje me firmën e tij private të përmbarimit. Në pranga ka rënë Fatos Alimadhi bashkë me dy bashkëpunëtorët e tij, pasi kanë firmosur për ngrirjen e llogarive bankare të familjarëve të një personi që kishte ndëruar jetë. Sipas burimeve, 15 vite më parë, një qytetar mori kredi në një bank të nivelit të dytë afro 380.000 euro për blerjen e një vile luksoze, por pak kohë më pas, ai ndëroi jetë aksidentalisht. Siguracioni i jetës së tij pagoi detyrimin bankar, por kompania përmbarimit në pronësi të Fatos Alimadhit pretendonte se në përllogaritjet e tyre nuk ishte bërë shlyerja e më shumë se 100.000 eurove. Për këtë arsye, në kundërshtim me ligjin dhe pa vënë dieni familjarët e viktimës, i kanë kërkuar bankës së nivelit të dytë bllokimin e llogarive të tyre bankare. Me firmën e tij të përmbarimit Alimadhi SHPK, vëllai i ish deputetit është arrestuar edhe në vitin 2015 dhe më pas në vitin 2018, pikërisht për mashtrim duke përvetësuar shuma të konsiderueshme parash. Edhe pse i arrestuar për mashtrim përmes firmës së tij, Alimadhi vijonte normalisht të ushtronte detyrën e tij si përmbarues privat. Breshëri Plumbash në drejtim të një mobilerie u regjistruan gjatë orëve të para të mëngjesit të kësaj të premteje. Ngjarja ndodhi në fshatin Nikël të Krujës, ndërsa nga të shtënat pati vetëm dëmtime në fasadën e objektit. Ishte vetë pronari i këtij biznesi, Myslym Karaj, që njoftoi uniformat blu, pasi konstatoi gëzhojat gjatë momentit që po hapte mobilerin. Dyshohet se shkak mund të jetë bërë konkurenca, pasi Karaj mohoi parhetuesve që të ketë konflikte, ndërkohë policia sekuestroi edhe kamerat e sigurisë për identifikimin e autorëve. Harta e ndarjes së re gjyqësore do t'i nënshtrohet sërish konsultimeve publike. Sipas ministrit të Drejtësisë Ulsi Manja, qëllimi është që të reflektohen vërejtjet e bëra nga grupet e interesit. Projekti për hartën e re gjyqësore shumë shpejt do t'i nënshtrohet një tjetër faze për konsultim publik. Referuar shqetësimeve të ngritura deri më tani nga grupet e interesit, ministri i Drejtësisë Ulsi Manja tha se po punohet me Këshillin e Lartë Gjyqësor, me qëllim që në draft të reflektohen të gjitha sugjerimet e tyre. Shumë shpejt do të kemi një dakordsi lidhur me hartën gjyqësore, e cila do të bëhet publike dhe do t'i nështrohet një fazë të dytë të konsultimit publik, le të themi me Ministrinë e Financave, sepse do të kostohet harta e re gjyqësore, me Prurinë e Përgjithshme dhe Këshillin e Lartë Prurisë. Nga Korça ku monitoroi burgun e Drenovës lidhur me gjendjen e sigurisë, ministri foli edhe për mungesën e bryzulykëve elektronik, të të dënuarit me arrest shtëpie. Sigurisht që jemi në punë sipër dhe shumë shpejt mbikëqyrja elektronike do të rikthehet, sepse është një mas që e parashikon në ligji dhe do duhet të ta vëmë në funksionim, pa diskutim që shumë shpejt do të jetë funksionale. I pyetur nëse do të ketë një vendim nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste për mandatin e deputetit Ronaldo Rakipi, babai të cilit u fut në listën e zezë nga Departamenti Amerikan i Thesarit, Manja evitoi të jepte një përgjigje. Në fakt është një ditë e bukur sot në Korçë, edhe nuk mendoj se është gjetja e duhur që të jap përgjigje për zhurmën e politikës të Tiranës sot në Korçë. Popullsia e Shqipërisë është të kurur ndjeshëm, të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se është ulur numri i lindjeve dhe janë rritur vdekjet. Shqetësuese mbetet edhe largimi masiv i qytetarëve jashtë vendit. Instituti Statistikave publikoi shifrën më të fundit të popullsisë në Shqipëri. Në janar 2022, sipas Instat, vendi numëron 2.793.000 banor, ose 1.3% më pak se janari i vitit 2021. Kjo është rënja më e fortë e popullsisë ndër vite. Tre janë arsyet e këtij fenomeni: ritmet e larta të emigracionit, plakja e popullsisë, por edhe pandemia COVID-19, e cila ka përkeqësuar shëndetin e qytetarëve. Ky është viti i 5 të radhazi i tkurjes së numrit të banorëve. Gjatë vitit që lan pas, sipas Instat, për herë të parë shtesa natyrore e popullsisë ishte negative, 3.296 banor më pak. Numri i vdekjeve u rrit në mënyrë dramatike me 30.000 të tillë nga 27.000 që ishte në 2020-ën. Kjo shifër mendohet se ka si shkak pandeminë e koronavirusit. Sa i përket numrit të lindjeve, ai arriti në 27.000 me rënje 2.8% në raport me një vit më parë. I vetmi qark me shtesë popullsie është Tirana. Shifrat e Instat paraqesin një tablo shqetësuese sa i përket numrit të emigrantëve. Plot 42.000 të tillë kanë emigruar, ndërsa numri të kthyerve mbetet i ulët në rreth 9.000 të tillë. Sipas të dhënave më të fundit, Tirana, Durrësi dhe Fieri kanë peshën më të lartë të popullsisë gjithsej.
Më 1 janar 2022, Tirana zë rreth 32.9% të popullsis, duke vazhduar të jetë një nga qarqet më të populluara të vendit, ndjekur nga Durrësi dhe Fieri me nga 10%. 4.000 banorë të Zharzës në Patosë vuajnë prej vitesh mungesën e ujit të pishëm. Ata detyrohen të furnizohen nga autobotet, pasi edhe kur uji vjen në çezmet e tyre, ai është shumë i ndotur. Edhe pse paguajnë rregullisht faturat e ujit, banorët e Zharzës në Patosë po përballen prej disa vitesh me mungesë të furnizimit. Ata thonë se uji edhe kur vjen është shumë i ndotur dhe i pakonsumueshëm. Bën në 2-3 ditë ka ardhur shumë i keq. Hapim qesmat, vjen në ujë trubullt, nuk guxon as të lajm, as të shplajm. Robën e bardh thjesht nga lumi e nxjerr të zezë, zezën e nxjerr të bardh. Edhe ujë hapin orën 5 në mëngjes, kur njerëzit janë në gjumë. E me mbyllin orën 6 në mëngjes, e hapin si pas qepit, një orë ka apo s'ka një orë dita ujë. Vjen trubullë, që e be? Që e be? Ujë për blimë, atë as gatuar, be, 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 vjen me ngjyrë me çfarë? Dhe në dhejë, ja, depozita është atyje, shikon gjusë pa këmën dhe dhejë. Tubacioni të vjen dhe me ndryshkë. Edhe në ajo në spije, dhe maj vetëm është për larë, maj me botë. Sa kohë ka që vjen i ndryshkë? Po, vjen 2 vjetë. Referuar kësaj situate, një pjesë e banorve i kanë shkëputur kontratat me ujë sjellësin. Ure vjen me ndryshkë, edhe unë kam një vit që nuk e përdor me po të muna. E kam buvlosur, atje e kam byllur dhe punoj me pusin. Se nuk ka ujt për ditë që me një fjallë që tjetë 24 orë. Pa i vjen me orarë, mu se zë do. Ne pagur nga 10-12.000. Unë detyro, erë janari, vajta e mbylla. Pse se vinë dhe ujtë në mëngjeset, ne ishim gjumë, vjen dreken 12, unë erë tani nga puna duhet lajmë ujtë s'kishte. Problematika si pas autoriteteve është e mbartur ndër vite pasi rjeti është amortizuar. Jemi në pritje pasi kemi një projekt të gatshëm në fakt të gjithë rjetit të Patosit për faza parë dhe dytë janë drejt përfundimit dhe faza tretë për, përfshin dhe njësitë administrative shpreson që të marrin financim dhe të fillojnë këtë vit, po deri atyre ne në fakt kemi porositur qytetarë që mos sa përdojnë për të pishë. Gjithsesi, jemi në tentativa në fakt dhe me endin regulator që ndoshta të shikojmë një tarif tjetër pra që mos jenë njësoj me banorët e tjerë ku e kanë ujë më cilësor pra. Të mësuar tashmë me idenë që uji nuk pihet, 4.000 banorët të këti fshati rendin çdo ditë pas autoboteve për të furnizuar. Një tjetër shkollë e re është shtuar Tiranës, kryebashkiaku Velia i tha se 650 nxënës të zonës së freskut do të mësojnë në shtator në ambiente me standardet bashkohore. Edhe në periferitë të Tiranës, rjeti ndërtimeve të reja të institucioneve arsimore po ecë me ritme të shpejta. Brënda shtatorit, 650 nxënës të zonës së Qesarakës dhe Freskut do të hyjnë në shkollën e re. Ne do të mbarojmë këtë verë, shkolla do të shërbejë gjithë zonës së Freskut, të IKV-s, madje edhe të kinostudios, të zonës së teleferikut, të Qesarakës, të Linzës. Vërtet ja vleti pritja për të bërë diçka saglam, diçka tamam që jo vetëm i ka klasat me kushtet e Bashkimit Evropian, pra 30 veta maksimumi, 21 klasa, 3 laboratore, pa lestra, auditor dhe terrene sportive pa fund. Velia i shtoi se fal shkollave të reja Tirana ka infrastrukturën arsimore më të mirë në 100 vitet e fundit. Nuk e dallon dot fare nga Sami Frash. Sigurisht fasadat do të jetë ndryshme për dalluar vizualisht, po që kur futesh, që tek cilësia e betonit, që tek banjot, që tek laboratorët, që tek dritaret, edhe sasia e dritës që futet, është e njëjta cilësi si Sami Frash. Kemi sot infrastrukturën arsimore në Tiranë më të mirë që një pas 100 vitet e fundit. Kryebashkiaku u bëri apel prindërve të regjistrojnë fëmijët e tyre në shkollat afër banesës, pasi cilësia është e njëjtë edhe në mësimdhënie. Patrullat e policisë në veri të Kosovës u sulmuan me armë dhe me granata dore nga persona ende të panjohur. Ministri i Brendshëm në Prishtinë e quajti një akt terrorist me mbështetje serbe që synon të mbjellë frikë dhe destabilitet. Policia e Kosovës është sulmuar këtë premte me Kalashnikov dhe granata dore në veri të vendit. Në një konferencë të jashtëzakonshme, ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Zveçla e cilësoi sulmin si një akt terrorist që synon të friksoj autoritetet kosovare. Sot rreth orës 7:40, ka ndodhur një sulm ndaj policisë Kosovës, të cilët kanë qenë duke shkuar për të realizuar ndrimin
në pikat kufitare. Ky sul tashmë i faktuar me granat dore dhe AK-47 si një akt terrorist. Zveçla sqaroi se grupe të ndryshme në 3 ditët e fundit kanë kryer gjithsej 4 sulme në atë zonë. Tentim sulmi i parë ka ndodhur duke vendos iriça metalik në rrugën nacionale. Sulmi i dytë ka ndodhur me gjuajtje me gur në veturën e policisë Kosovës. Sulmi i tretë tashmë është publik, ka ndodhur mbrëmje, është gjuajtur marrë në zjarë. Si pas ministrit, sulmet kanë ardhur si pasoj e goditjes e grupeve të organizuara kriminale që mbështeten drejt për drejt nga Serbia. Angazhimi serios institucioneve të Kosovës është bërë penges për Serbin, për grupet të caktuara të cilat mbështeten drejt për drejt nga Serbia dhe realisht u prish planet gjithë atyre të cilët Kosovën e kam pa si potencialisht si qirve të krimit të tyre. Nuk është ende e qartë nëse ka pasur të lënduar, por ministri Brëndshëm njoftoi se me çështjen po merret prokuroria speciale. Bashkimi Evropian ka dënuar sulmin e dhunshëm ndaj policisë së Kosovës duke e cilësuar si të papranueshëm. Brukseli u ka bërë thirrje të gjitha palëve që të shmangin spekulimet e panevojshme, të cilat mund të nxisin edhe më shumë tensionet. Katër komunat në veri të Kosovës, Mitrovica e Veriut, Leposaviçi, Zubin Potoku dhe Zveçani janë të banuara nga minoritetet serbe, ndërsa shpeshherë bëjnë shkak i përplasjes mes dy vendeve. Gjatë një vizite në Shkup, ministri i jashtëm rumun është shprehur kundër ndarjes së Shqipërisë në procesin e negociatave. Ai tha se të dyja vendet e meritojnë integrimin, por duhet që të ecin së bashku. Rumania është kundër ndarjes së Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut nga procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian. Ky ishte mesazhi i ministrit i jashtëm rumun Bogdan Aurescu në konferencën e përbashkët me homologun e tij maqedonas Bujar Osmani në Shkup. Shqipëria ka të drejtë të ngrej zërin, por jam i vetëdijshëm që ndan mendimin se në planin afatgjat nuk është e përshtatshme dhe shtetet antare pretendojnë se nuk do të prish dinamikën rajonale. Vendimi për shkëputje nuk është as i Shqipërisë dhe as i Maqedonisë, është vendimi vendeve antare të Bashkimit Evropian, por kjo nuk është në interesin e Tiranës, sepse këto situata janë ciklike. Herë ne e tërheqim Shqipërinë, herë Shqipëria na tërheq zvarr. Osmani sqaroi se edhe pse është e drejtë e Shqipërisë të kërkojë ndarjen, një gjë e tillë do të përkeqësojë dinamikën e zgjerimit në bllok. Nuk ka bizetime për ndarjen e Maqedonisë së Veriut nga Shqipëria. Ne nuk e mbështesim një gjë të tillë. Është e rëndësishme të gjendet një zgjidhje sa më shpejt jetë e mundur për fillimin e negociatave me dy vendet së bashku. Fillimi i negociatave me Shkupin dhe Tiranën, jo vetëm që është i drejtë, i merituar, por për momentin paraqet edhe nevojën në drejtimin e forcimit të rolit të rajonit në sigurinë e arkitekturës së kontinentit. Ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut u shpreh optimist se nuk do të arrijnë deri te ndarja nëse deri në qershor do të gjejnë zgjidhje me Bullgarinë. Ekipi i Korçës në volejboll për femra mposhti 3-0 Partizanin duke hedhur një tjetër hap drejt titullit kampion. Edhe Tirana arriti një fitore të njëjtë ndaj Barleti Volej. Vajzat e Skënderbeut arritën të triumfonin në ndeshjen e parë gjysmëfinale në volejboll, duke mposhtur 3-0 Partizanin. Fitore kjo që i çon Korçarët e rrjetës një hap drejt finales së titullit kampion. Edhe pse në setin e parë ekipi Skënderbeut të mbylli me rezultatin 25-11, dy të tjerët nuk kishin të lehtë. Kjo falë edhe meritës të skuadrës së Partizanit që tregoi rivalitet në fush deri në pikët e fundit. Për saktësia në gjuajtje dhe duelet ajrore të fituara, favorizuan Skënderbeun që i fitoi të dyja setet me të njëjtat shifra, 25-22. Besoj që jemi më pranë finales, gjithën finale plot emocion, arritëm t'ja dalim në Korçë, gjithë ma e rrugës. Tani kemi dhe të dielën në Tiranë dhe besoj që do t'ja dalim dhe në Tiranë. Normalisht, jemi drejt finales me këtë ndeshje të mrekullueshme, mendoj se po. Në fakt, vetëm një hap kemi hedhur. Mendoni se në Tiranë kështu do të shkojnë gjërat?
Po, kemi shumë shpresa që po. Sfida për lojtarët e Partizanit mbetet e hapur pasi asgjë ende nuk ka përfunduar. Jo, nuk ka mbaruar asgjë, besoj. Çfarë po? Çfarë të thotë se ndeshja e kthimit në Tiranë? A shpresoni? Po, sigurisht që po. Kush është në pranë finales së madhe? Udhëron? Kush është në pranë finales? Asnjëherë. Skënderbeu apo Partizani? Asnjëherë nuk i dihet se lojë së voleybollit. Nuk mund të themi me kush është më pranë. Në datën 17 prill në Faria Hoti luhet ndeshja e dytë gjysmëfinale. Partizani Skënderbeu. Në rast se Partizani fiton takimin e dytë, ndeshja do të ketë një tjetër duel. Ndeshja që më pas do të përcaktojë edhe finalistën e parë për trofeun e kampionatit të voleybollit. Ndërkohë nga ana tjetër, edhe Tirana mori fitore 3-0 në gjysmëfinalen e luajtur përballë Barleti Volley. Këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe mirë takofshim.